mendje të caktuar në ndonjë moshë të caktuar që themi I kam përvetësuar këto virtyte dhe tashmë nuk kam nevojë. Ska çfarë më? Jo. Jo, nuk besoj që njeriu mundet me arrit. Ndoshta dikush mundet me pretendu. E mirë, po konsideroj se është gabim. Për arsye se nuk ka ndonjë moshë, as nuk ka ndonjë gjendje të caktuar në cilën njeriu mund të pretendojë se ska çati shtoj më vetes mirësi. Pra duhet të jetë në dinamikën e përditësimeve jemi njerëz që gabojmë për ditë. Edhe nëse të jep Zoti ymër 100 vjet në rrugën e tij, në mënyrën më të mirë të mundshme, në moshën e shtyme, a bashi pagabueshëm? Sigurisht jo. Pse është dobësi njerëzore, jo dobësi njerëzore. Ai dobësi është gjithsesi, është natyrë njerëzore, edhe ta paramendosh njeriu pa gabime është gabim. Ta paramendosh njeriu të përsosur është gabim. Pra, gjithmonë kemi çfarë të shtojmë, posaçërisht pasi që në fillim u dakorduam se përsosmëria është e paarritshme. Pra, gjithmonë para neve kemi një distancë mes asaj ku kemi mri edhe mes asaj ku po synojmë që është përsosmëria. Kur skryhet ajo distancë, domethënë gjithmonë kemi se çfarë të shtojmë edhe çfarë të përmirësojmë. Pra, I kemi virtytet që janë evidente në jetën tonë, e kemi nevojë në vazhdimsi të mjeshtrojmë nga pak, të zbukurojmë nga pak, të fuqizojmë. Njeriu është qenie mes tjerash e përmendet dinamikën, dinamika pozitive e përmirësimit, është e mrekullueshme, po mundet të ndodhë ajo kundërta. Domethënë njeriu në jetën e tij gjithmonë përjeton oscilime ngritje e ramje, është një ligj I Allahut që e ka përshkruar I dërguari sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu e ka bo ligj që çdo gjë që ngritet të ketë edhe ramje. Çdo gjë që ngritet të ketë edhe ramje. Është e natyrshme kjo. Ai që po njeriu lind I vogël, I pafuqishëm, I paaft, shkon duke u rrit, duke u aftësu, duke u fuqizu, derisa mbrin një nivel po thujse maksimal të avancimit, pastaj hecë edhe pak në një farrafshi edhe pastaj detyrimisht nëse jeton akoma, do të përjetoj prapat shkumjen të poshtë. Shkon edhe fizikisht duke u të kur, po shkon gjithashtu edhe aftësit duke ju zbeh edhe refleksat edhe ato, e derisa në fond të vije momenti I vdekjes. Pra e këtil është jeta, e këtil është dinamika e jetës. E tash përmirësimi, dinamika e përmirësimit pra është e nevojshme, të e pas parasysh se edhe hapërimi ynë po e quaj në këtë rast I supozuar drejt përsosmërisë nuk është gjithmonë I garantuar se po hecim në kohën e drejtimin e duhur. Ne qesim, ndoshta I qesim 10 hapa për para, po nga njëherë ndodhë që I qesim një hapë mrapa. Si rjedhoj e ndonje tundimi, si rjedhoj e ndonje provokimi, si rjedhoj e ndonje dopsie njërzore që do e mos duhet të vinë shprejhje, njëtën, për ditë shmërin tonë, e bojmë një mkat, e bojmë një gabim. Dhe me bomin ati gabimi në zemrat tona pikon një njoll e zezë, në momentin që pikon e njoll e zezë, për aqë zbehet bardhësia e zemrës, ndërsa bardhësia e zemrës është një lloj garanti që njeriu do të vazhdojë në rrugën e duhur. Po kjo tash nuk është për, si me thonë, nuk është konkluz për të vajtu, me thonë, au, çka po u boj ka, nëse ne gabojmë, jo, se Allah I madhruar pastaj na e ka dhonë mundësin që ato njolla pastaj ti pastrojmë me pendim, me teube, me kërkim falje, Allahut fuqi plot, që vije si rjedhoj e mbretjes së mbrendshme të ndërgjegjes njerëzore, e cila duhet të jetë funksionale në vazhdimësi, edhe komunikimit mes ndërgjegjes edhe thirrjes hyjnore për t'ju kthy Allahut të madhruar. Pra përmirësimi është I mundur. Qëndrim, po ta them një gjatë cilën